Shtyllat me ngjyra në të dy anët e një lumi të vogël shënon kufirin mes Rusisë dhe Finlandës. Por dekada të tëra, të dy vendet kanë patur marrëdhënie paqësore. Por ky kufi së shpejti mund të bëhet vjendarëse mes lindjes dhe perëndimit për gjatë linjave gjeopolitike. Kufiri mes Finlandës dhe Rusisë shtrihet rreth 1300 km, pjesa dërmuese mes pyjeve. Nëse Finlanda i bashkohet NATO-s, kjo vijnë darse, do të bëhi kufir me gjatë mes aliancës dhe Rusisë duke transformuar rajonin. Moska ka kërcënuar me atë që e quan përgjigje teknike ushtarake nëse Finlanda i bashkohet aliancës. Ekziston droja se kufiri mund të bëhet një pikë nxehtë në të ardhmen. A mundet që Rusia të krijoj një lloj konflikti të ngrirë, të themi si në Georgia, të zaptoj një pjesë të vogël të Finlandës me ato pak forca që e kanë mbetur? Sigurisht që mund ta provoj, por Finlanda është e përgatitur ushtarakisht për këtë. Aktualisht nuk ka prani të dukshme ushtarake. Në doganën kryesore në Valima, nuk vjet re shfaqja ndonjë perdje të hekurt. What will happen and how... Nuk e dim se si do të rrjedhin ngjarjet, apo ndryshoj situata mes vendeve tona. Aktualisht, gjendja është e qetë dhe qarkullimi kufitar po vazhdon pa probleme. Traffic is flowing smoothly. Kur Rusia filloi agresionin ndaj Ukrainës, në pikën kufitare u vure shtimi i kalimeve për pak kohë. Ishte një val njerëzish që largoheshin nga Rusia. We had a lot of... Ishte një val largimesh nga Rusia, sigurisht evropian, amerikan, nga rreth 52 kombësi të ndryshme që u larguan nga Rusia. 52 nationalities coming. Aktualisht trafiku ndërkufitar po funksionon në shkallën 10% nga nivelet e zakonshme. Vaksina ruse Sputnik nuk është e miratuar në Evropë, ndaj shumica rusëve nuk mund të futen në Finlandë. Po ashtu, aspiratat e Finlandës për të interesuar në NATO mund të ulin numrin e vizitorëve. Rënja trafikut ka dëmtuar ekonominë rajonale. Qendrat tregtare kufitare janë kthyer në qytete fantazm. Para pandemisë, rreth 2 milion rusë vizitonin çdo vit Finlandën. Brigjet e liçenit Saima ishin destinacion i rëndësishëm për vizitorët rusë. We have used to cooperation. Jemi mësuar të bashkëpunojmë me rusët. Këtu banojnë më shumë se 3000 rusisht folës. Rreth 2 milion rusë vizitonin çdo vit këtë zonë. Tani janë të pakta ata që vinë. Sipas për llogaritjeve, ne po mbasim rreth 1 milion euro në ditë për shkak të situatës. In every day because of this situation. Por ajo që mund të ndodhë në këtë kufi, varet kryesisht nga reagimi i Rusisë ndaj aspiratave të Finlandës për antarësim në NATO. Thellimi i ftojës së shpejtë mes lindjes dhe perëndimit po ndihet gjerësisht në këtë vijë kufitare.